Gjykata Kushtetuese me thonë, po qashtu është, nëse i kshyrni, edhe tonin, edhe vetëbesimin, e kanë të njëjtë kur e kanë deklaru atëherë që s'ka, s'do të me votu. Në fund, vërtetimi i mandateve dul që u desht mu bo, edhe tash me njëherë dalin e rregullojnë, thonë po ka kondosh. Alban, na nuk i kemi kerët 3Z me mujt me shku me mush kerrin me naftë shtetit. Se kush e ka? Krejt ju. Krejt ju i keni. Krejt ju i keni. Na e dim shumë mirë kush i ka. Unë jam deputet si ti. Zavendës ministrat. Pa ta janë me kushtetut. Edhe? Kur i ka pos Ramushi ka shku... Me pare të shtetit. Kur i ka pos Ramushi ka shku deri në mole, ka dalë me shëtit kerrin me pare të shtetit. Krejt në rregull. Apo vozitet, jo. apo vozitet kryeministri Kurti me 5 xhipa. Subjekti i fundit, 5 xhipa s'mun është mi vozit. Me 5, more, me 5 po enët. Me 5 po enët. Subjekti i fundit, që mundet me fol për kursim poreve. Kurti të se ti ka harxhu edhe paret e rezervave. Me i vozit vetëm 2 xhipa e 3 milion anash se veç përcakton. Gjona një kandidat, jo AK, LDK, PDK, që s'keni me mujt, se ju s'un mirrni vesh për një kandidat përbashkët, se qëllimin e keni me shku në zgjedhje. A di pse e keni me shku në zgjedhje? Jo. Mos me lanë me punu qeverien. Po ju nuk jeni të bo zgjidhje. A di ç'është kjo një farë logjike? Apo i bien, apo i bie kjo që pavarësisht këtyne 34 ditëve do të jetë e vështirë me i bë 80 vota. Shumë vështirë do të jetë me ja vlon letrën e bardhë. Mu viktimizu edhe me dalë në zgjedhje me atë viktimizimin që na e bënëm këto kishe po mund. Hajde shkruani një emër. Merrni hapat e parë, o ti zotni, merrni hapat e parë, tërhiqeni kandidatët të cilët i keni kandidu për president. A t'ja caktojna takimin ku mu taku ju? Cili është hapi i parë? Tërheqja e Konjufcës edhe Mullhaxha e Kollçakut. Konjufcës edhe Mullhaxhës, edhe na ulemi, i thirr kryeministri Kurti, partitë opozitare, lider, e diskutojnë për një emër konsensual, e qesin me 33 A keni emër konsensual si AAK? Pa u diskutu Përveç Haradinaj që po e përmend Bajrami. Pa u diskutu me kryeministrin Kurti, ti nuk mundesh me bo një zgjidhje, sepse pra, këta i kanë dy kandidat. Emra potencialisht që nëse vjen mundësia që ju të propozoni, Kosova ka shumë emra të mirë dhe shumë të përgjegjshëm të cilët e meritojnë me qenë president të Kosovës. Kështu që hapat e parë i ka lëvizja Vetëvendosje të cilat duhet me i ndërmarrë. Në të tërhiqen kandidatët, në të thirr kryeministri Kurti, liderët e partive opozitare, në të diskutohen një emër konsensual dhe patjetër që atëherë ka mu bo zgjidhja e duhur. Po përderisa këta nuk janë të gatshëm dhe kanë qëllimin me dalë mu viktimizu në zgjedhje dhe po e planifikon që zgjedhjet të mbahen në verë, që të jetë diaspora këtu, atëherë kjo është viktimizimi i këtyne edhe kaq.